Tavia ti thamë është një rrugë e gjatë dhe e lodhshme. Është rrethuar me pengesa edhe me therra. Për rreth saj, rruga e Davidit është krejt me sprova dhe sulme dhe ofendime. Jashtë kësaj, sulmeve, ofendimeve është ulurima e qafirave dhe munafikave dhe kriminelve dhe urrejtësive të dinit Allahut të cilët i posedojnë gjithë mjetët e alarmimit apo informimit. I posedojnë. Një gazet shkruan krejt sulmojn për një rendi. Në midiu me nxerr diçka për një musliman, krejt çon kom. Do thot, gjithë mjetet e alarmimit apo të informimit i kanë dorë. Do thot, ulurime atyre nuk dalet, jashtë provat ti çike. Megjithatë, edhe pse është rruga e gatë e Davidit, por do të ndriçon siç ndriçon dielli. Do të shkëlqen ashtu siç shkëlqen mëngjesi. Do të thotë fundi, pa tjetër e kjeti fitoren. Është fitore dhe lumëturi, ose gjennet dhe rahati. Pa tjetër, ose në dynjo fitore dhe krenari, ose gjennet dhe rahati. Rruga Davidit o vlezër, në thirje në rrugën Allahot, është rruga e krejt pejgamberëve të Allahut, rruga e Nuhit, Ibrahimit, Musait, Isës, Jusufit, Muhammed alayhi salatu wasalam jami'an, ajma'in. Rruga e gjithë pasuesive që kanë pasur pejgamberin sallallahu alaihi wasalam. Rruga e ulemave të sinqert dhe davetxhive besnika që kanë ndër davet. Sikurse të ishte rruga e Davidit e lehtë edhe kollaj. Sikur se të ishte rruga e Davidit e shtrum me qilim të kuq dhe me lule dhe kajranfila, dhe sikur se mos të kishte pengesa dhe ofendime dhe gur dhe therra, sikur se të ishte rruga e Davidit e heshtur prej ulurimës të kriminalve dhe qafirave edhe atyra armiqve, sikur se të ishte rruga e Davidit aq e lehtë, atër si cili njëri dhe të ishte davetxhin rrugën Allahut. Si cili dhe të kishtë kolaj. Si cili dhe të kishtë kolaj. Edhe si kur s'ti shkon kështu e let, atër du të përzivshin thirja e të vërtetës me thirjen të kotës, të batilit. Ishtë kolaj. Por është problem kur ti duhet të hecish në përgur. Është problem kur ti duhet të kërcesh therat. Është problem ti kur ta nveshit, ta ndalish veshin të të mos ta dëgjosh ulurimin e kriminalve. Këto, është e vështirë ti kur të ndalish pengesat në rrugë që të pengojnë. Këto është, kur ti te kalosh gjithë këto, atër ke fituar. E për këtë dështimi vjen davet. Se kur të vinë vështërsit, zene dërzohën nga një nga një. Rruga e Davidit o Lazar, ki davet është i bekuar, është i bereqeqen vetë. Prit e Nuhi alayhi salatu wassalam kanë hec njerëzit në këtë rrugë, në këtë din, në këtë fe, me hapa të sigurta, derisa i kanë kalu gurt dhe therrat, edhe ndoshta është derë gjaku i tyre, por kanë shku në xhenetin Allah subhanahu wa taala. Ki davet Allah të ndershëm, kur nuk dhe të thejhet. Ki davet, kur nuk dhe të këthen brapa. Ki davet, kur asë njëherë nuk do të dështon. Për shkak se met Allah ka prëmtu se ato që janë në të vërtet në hak do të fitojnë. Dhe haki është i qartë dhe i përhershëm. Dhe nuk ka mundësi tërë gojat e njerëzive dhe gjuhat e tyre të të bohan që ta heshtin këtë davet, edhe pse është që një tym i madhë i fuqishëm, i zi i errët është ngrit me plot urrejtje, me plot mllaf, me plot gjelozi, me plot armiqësi, po nuk ka mundësi që ki tym i zi dhe i madh që ta mbulon dritën e Allahut subhanahu wa taala. Sa Allah thot Kur'an, yuriduna li yutfi'u nur Allahi bi afwahim
Wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Duan që ato ta shuajnë dritën Allahut me gojat e tyra. Wallahu do ta vazhdon këtë dritë edhe pse urrejnë kafirat. Do thot çka do të qoftë, si do të qoftë, nuk ka mundësi. Por karavoni Davidit drejt rrugës së Allahut do të ecje, nuk ndalet asnjëherë. Edhe pse është rruga e gjatë. Vetëm ndrohen figurat. Ki e bjetëri këtu, a tjetëri e merë. A tjetëri des, a tjetëri e merë. A tjetëri arrinë të këtu, a tjetëri e vazhdonë. Kështu e ka këtë davet, këtë din. Por, këtë din donë thirësa të sinqertë. Donë davetëgji besnika, të cilët janë me Kur'an dhe Sunat, dhe ashtu si e kanë kuptu se lefit parët të andinin Allah, subhanahu wa ta'ala. Lezër, armiqt e jashtëm, kur nuk ka mundësi dhe kur nuk do të kenë sukses që ta pëngojnë këtë davet. Asnjëherë, armiqt e jashtëm, kur? Kur në tokat arabe, indaluan shumë libra që mës të shiten në për lezimorët, në për librariat, në atë për juth, më herët, para 10 viteve, e pak më shumë, dhe thot, para fërsisht, kur indaluan disa libra që mës shiten në për lezimorët, në për libraria, Allahu subhanahu wa ta'ala e nxori internetin. Atë libra që se në gjithë se në lezimorët e gjithë në internet. Atë ligjerat që se në ngojë se në gjami se shkuj kemi njerë në shutk, të në thënë në shutka, për një drizov. A që i thënë bazdelit, shkua, ora shams, bazdelit, dhe se shetelin më kur. Kur ato së një gjojshë, i gjojshë në internet. Por, pse, se kjo mesajë i Allah të cilin e mban burat e sinqerë në gjdo periud dhe në gjdo vend.